Elvana Gjata, këngëtarja e njohur e përfolur gjerësisht në ngjarje në zonën e ish-bllokut në Tiranë ku mbeti i vrar Fabian Gaxha, ka dalë sërish në skenë në lidhjen e saj me Ervin Matën. Emri i këngëtares del në një nga komunikimet që bën Erzen Breçani me djalin e tij, Eralbin, ku Erzeni i thotë birit se kishte fol me Ervinin, e ky fundi do i transferonte 500.000 euro borxh me llogarinë e këngëtares. Me sa duket Mata përdorte llogarinë të fejuarës së tij Elvana Gjata për të kryer transaksionet. Dosja e SPAK. Sipas dosjes hetimore, më datë 18 gusht 2020 në orën 00, Erzen Breçani, pasi ka marrë në posedim aparatin telefonik me Skype, i dërgon mesazh zanor me përmbajtje: "Ça bone, a je mirë?" Më pas, Erzeni komunikon me djalin e tij, përdoruesi Sky. Erzen Breçani i tregon që aparatin telefonik me aplikacionin Sky ja ka bler bujara jeti për shkak se janë përgjuar. Erzen Breçani i tregon që ka pasur një bisedë me Ervin Matën, dhe ky fundit i ka ofruar 500.000 euro borxh për ta ndihmuar për ndërtimin e një heci, por Erzeni ka refuzuar. Në bisedë me Eralbi Breçanin i tregon për hecin dhe etapat e ndërtimit që po zhvillohen aty. Ai kërkon të birit që mos të vazhdojë më aktivitetin e tij jashtë shtetit duke rrezikuar, ku dyshohet që i referohet aktivitetit jashtëligjshëm me lëndët psikotrope që zhvillon Eralbi Breçani. Dhe për t'i vënë në dukje rrezikshmërinë i tregon edhe për rastin që e ka përgjuar policia së bashku me bujarajetin. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.